Atë, zoti Pasha, erdhe sot në Shkodër, ndërkohë që deri tani Partia Demokratike është marrë me denoncimin e kryetarëve të zgjedhur me datën në zgjedhjen 30 qershorit, të cilët sipas Partisë Demokratike janë të inkriminuar në krime. Nga ana tjetër, njëri e pranoi vetë, ndërsa tjetri vazhdon që të ketë akuza ndaj Partisë Demokratike, duke qenë se është rasti Maruk Babani që thotë jam i pastër. Kjo është konstatime. Sipas tij. Pyetja ku është? Pyetja është, cilat do jenë reagimet e juaja si Partia Demokratike? Deri tani keni bërë denoncime, keni çuar në prokurori, po a mjaftojnë vetëm këto denoncime? Shikoni, çdo kryetar bashkisë në qarkun e Shkodrës ka lidhje kriminale ose rekorde kriminale. Çdo kandidat i Edi Ramës në procesin monist antikushtetues të 30 qershorit është me rekorde kriminale dhe këtë e dinë gjithë shkodranët, gjithë malësorët, gjithë banorët e Vallëudejës, të Pukës dhe të Fusharzit. Këtu nuk ka lajm. Dhe ky nuk është përjashtim. Nuk është vetëm qarku i Shkodrës përjashtim. Kjo është një situatë që dominon në gjithë vendit, janë me 10 kandidatë të procesit kriminal të 30 qershorit, të cilët janë me rekorde kriminale. Përgjegjësitë e Partisë Demokratike dhe të opozitës tani janë për ta nxjerrë vendin nga kjo krizë e thellë. Siç e shihni, siç e dëgjoni, as Edi Rama, as organizatet e tij strukturuar kriminale nuk kanë asnjë përgjigje dhe asnjë zgjidhje, as për Shkodrën, as për Shqipërinë. Por ndërkohë vendi ndodhet në një udhkryq shumë delikat dhe shumë kritik. Sa i përket stabilitetit, sa i përket gjendjes ekonomike të qytetarëve dhe sa i përket fatit të integrimit evropian vendit. Ndaj ne si opozitë, Partia Demokratike dhe gjithë aleatët tanë të bashkuar kemi sot përgjegjësinë për t'i dhënë shqiptarëve zgjidhjet që meritojnë dhe që duhen një orë e më parë për ta nxjerrë vendin nga kjo krizë. Kriza është prodhuar nga bashkëpunimi i politikës me krimin dhe kriza mund zgjidhet vetëm duke zgjidhur këtë problem të madh, duke ndarë politikën nga krimi. Ndarjet politikës nga krimi pa proces zgjedhor nuk ka. Proces zgjedhor pa garanci që qytetarët nuk do të dhunohen dhe nuk do të kenë prapë një situatë tillë absurde si në Shkodër apo anë mban Shqipërisë. Pra pa një transformim të thellë politik nuk mund të ketë. Prandaj dhe ne kemi ndërmarrë hapat që kemi ndërmarrë këto 6 muaj. Do të vazhdojmë betejën deri në fund. Kjo është një betejë që nuk e bëjmë për karriket tona, nuk e bëjmë për pushtetin ton, por e bëjmë për të çliruar Shqipërinë një herë mirë nga politika e lidhur me krimin, si para kusht për t'i dhënë njerëzve zhvillim, punësim, mirëqenje dhe dinjitet. Ky, siç e kuptoni, është një qëllim i cili nuk bashkon vetëm opozitën, bashkon gjithë shqiptarët e ndershëm, siç e pam me 30 qershor. Ndaj detyra jonë është që gjithë shqiptarëve të ndershëm, pavarësisht për bindjeve të tyre politike, t'ju japim rrugën e daljes nga kjo krizë, në veçanti, kur, siç e thash, as Edi Rama, as organizatet e tij strukturuar kriminale nuk kanë dhe nuk mund të kenë as përgjigje dhe as zgjidhje. As për Valdrin Pietrin, as për Babanin, as për Jorgo Kajmakun, dhe as për 10 të tjerë të inkriminuar në parlament, në bashki dhe institucionet e vendit. Ne jemi të vendosur të japim të zgjidhje shqiptarëve. Dhe bashkë me platformën që do të paraqesim para qytetarëve, në dialog me qytetarët, bashkë me zgjidhjet që do të parashtrojmë, do të sigurohemi që rruga e zgjidhjes kësaj krize të jetë sa më pak e mundimshme dhe sa më e shkurtër. Një gjë ju siguroj, ka një zgjim të madh brenda vendit dhe jashtë vendit. Dhe kjo situatë e mëndyrshme ekonomike, që është produkt i krizës politike të prodhuar nga bashkëpunimi i krimit dhe politikën, nuk mund zgjas dhe nuk do të zgjas. Triumfi të mirës mbi të keqen nuk do të vonojë. Dhe për këtë, Shkodra ka qenë, është dhe vazhdon të mbetet simbol i pathyshmërisë para të keqes, i triumfit të vlerave mbi antivlerat, ndaj
me që më pyte, nuk kam ardhur thjesht dhe vetëm takoj me qytetarët e Shkodrës, apo thjesht dhe vetëm të ndaj me qytetarët e Shkodrës, po kam ardhur siç duhet vit çdo shqiptar i ndershëm dhe patriot, të frymëzohet nga qendresa, mençuria dhe vizioni i qytetarisë shkodrane, që është bastion dhe pararoj e vlerave europiane të kombit shqiptar. Kështu ka qenë në shekuj, kështu është sot, dhe me këto vlera, por tashmë jo vetëm Shkodër, por edhe në gjithë Shqipërinë, do të hapim rrugën e integrimit europian të vendit, të cilën e ka bllokuar politika e lidhur me krimin. Ka një sër ndërkombëtarësh që janë nga jashtë, i referoni ndërkombëtarëve që më mbujnë kërkim. Ka zgjidhje nga jashtë, zgjidhja do të vinë nga brenda. Nga jashtë do të kemi miq, siç kemi patur miq, në çdo përpjekje tonë për të mundur antivlerat, që ditët e para të ndryshimit të vendit nga diktatura në demokraci, por kjo krizë nuk zgjidhet duke bërë viktimën apo duke parë nga qielli. Kjo krizë zgjidhet duke u bashkuar, duke marrë fatin tonë në duart tona. Do të ketë dialog, do të ketë dialog me çka një sër ndërkombëtarësh që janë duke intensifikuar takimet. Tani tyre dhe duke nxitur dialogun. Kemi edhe një marrëveshje mes Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste. Prioriteti ynë është t'i japim fund krizës politike. Kriza politike, kapje institucioneve, shkatrimi i demokracisë përfaqësuese, shkatrimi i institucioneve përfaqësuese të vendit. Kjo përmes dialogut ka ardhur për shkak të bashkëpunimit midis krimit dhe politikës. Si do të vi, ju nuk uleni me zotin Rama. Prandaj dhe prioriteti kryesor është ndarja e politikës me krimin. Hiqni dorë nga propaganda qeveritare. Po mos ishte për protestat, po mos ishte për qendresën, po mos ishte për vendimet e opozitës, sot vendi do ishte pa shpresë. Sot vendi ka shpresë dhe një nga bastionet e shpresës është Shkodra, për cilën duhet të ndihen krenar në radhë parë si qytetar dhe radh dytë edhe si misionar të zërit të lirë të medias lirë. Ne opozita pushtet ka pushtetin moral. Në qofse pushteti i thua pushtetit krimit, qofse pushtetin e definoni si pushtetin e Tom Doshit, apo të Paulin Sterkajt, apo të Ymer Lalës, apo të Bajrave, atëherë ky është pushteti i antivlerave. Ne jemi të vendosur këtë pushtet të arkivojmë dhe pushteti i takon qytetarëve, do t'ja japim qytetarëve, të cilët do të qeverisin me votën e tyre të lirë. Do vi momenti për dialog në shkolla zoti Basha këtë vit. Ku është shpresa? Vetëm në Shkodër 4000 zonës më pak në sistemin. Kjo e bën edhe më akute, kjo e bën edhe më akute ndryshimin. Shpresën e shikoj tek qendresa shkodranëve, shpresën e shikoj tek vendosmëria për të mbrojtur dhe për të ecur me vlerat dhe jo me antivlerat. Është e lehtë. Është e lehtë për kulesh para antivlerave, veçanti kur parakalojnë qytet me makina me xhama të zi dhe të armatosur deri në dhëmb, kur qarkullojnë para të pistave dhe blejnë pronat e shkodranëve, por është akoma më fisnike të qëndrosh, të luftosh e të fitosh, siç bëri Shkodra, që qëndron sot edhe përballë një sulmi, një ofensive të tillë që nuk e ka njohur, që nga rrethimet barbare, sot qëndron para një rrethimi kriminal, të cilin bashkë me shqiptarët do ta shpartallojmë. Do të ketë faleminderit. Do të kemi momentin për dialog. Ditë mbar.